Lulzim Basha drejton prej 4 vitesh Partinë Demokratike për 26 maj, për bën mundësin e parë, për kryetarin e PD-së që të hartoj listën e deputetve të prezentoj ekipin e ti. Për gjatë gjithë ditës, Basha ka takuar 12 antarë të grupit të punës, që janë caktuar për filtrin e parë të kandidatëve të propozuar nga baza. Por vetë Basha ka preferuar të shmang komentet për emrat që do t'jen pjesë e parlamentit të ardhshëm. Shumë intensive. Asnjë koment. 40 tetor para dorëzimit të listës së kandidatëve për deputet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të vetmit të sigurt në listë janë 12 antarë të grupit të punës, si dhe antarët e Partisë Demokratike në komisionet e vetingut. Ndërkohë që kryetari i Partisë Demokratike Basha ka zgjedhur të mos e bëjë publik qarkun ku do të kandidojë vetë. Punë mbar. Faleminderit. Por përveç demokratëve në listën e PD-s do të jenë edhe aleatët, me të cilët Basha gjithashtu ka zhvilluar takime. Pavarësisht se takimet me aleatët ka qenë të shpeshta gjatë ditëve të fundit, ende nuk ka një marrëveshje finale. Aleati kryesor i PD-s, krye republikani Fatmir Mediu, deklaron se bisedimet vazhdojnë. Shkojmë drejt marrëveshjeve me mos marrëveshje. Që do thotë partia republikane do të regjistrojë? Që do thotë, padyshim që do të janë palët, cilët do të diskutojnë, do të sipas pozicioneve dhe interesave të tyre politike. Nuk do thotë përfshirja e emrit të një kryetari partie, kushdo qoftë kjo, që partia duhet shkoj automatikisht me gjithë potencialin e saj elektoral pas një sigle tjetër. Në kampin opozitar po shqyrtohet mundësia që Partia Republikane të regjistrohet të premten për të mos humbur komisionerët në qendrat e votimit. Padyshim që Partia Republikane ndryshe edhe nga subjektet e tjera, përveç historikut elektoral, ka edhe një barë për sa i përket administrimit procesit zgjedhor, e cila duhet analizuar drejt do të me pjesëmarrje ose jo në zgjedhje, ashtu siç ka besoj edhe element tjerë specifik që duhet të analizojmë, do në ku qëndrojnë anët pozitive dhe anët negative në rastet daljes në një sigël të vetme. Edhe kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka po shqyrton mundësinë për të dalë më vete në zgjedhjet e 25 qershorit, por ende nuk ka një vendim final. Pak ditë më parë, Basha u propozoi aleatëve të tij një vend të sigurt në listën e demokratëve me kushtin që në zgjedhje të garojnë të gjithë me siglën e PD-s.